Mirëmbrëma miq. Mirëseerdhat sërish në Histori Dashurie. Në këtë program që për të shumtën herë sonte do të vijoj të flas për dashurinë. Vetëm në Vision Plus miq do të mund të gjeni një program të tillë ku nga dashuria jo vetëm ata që tregojnë, por edhe ne që dëgjojmë marrim thellësisht frymë më shumë. Çifti i parë për sonte. Është një çift që do të na sjellë një dashuri 30 vjeçare. Ai është një personalitet i njohur së shumti në fushën e diplomacisë. Shquhet për mendimet e tij të urta dhe të vlefshme, ndërsa sonte vjen veçanërisht për të ndarë në prezencë të publikut tërë suksesin e tij me bashkëshorten, duke thënë se ajo është pjesa më e rëndësishme që ai është sot një bur i mençur i vlerësuar nga mbar publiku shqiptar. Ndjekim materialin miq dhe kthehemi për të vijuar në studio. Zonja e zotrin, kam nderin të kem çiftin e parë të ftuar për sonte, Majlinda Elisien Bashkurti. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Histori Dashurie. Në fakt, profesorin së shumti e kemi ndjekur në shumë panele, në ekran, ku me mendjen e tij të urtë dhe me mendimet e vlera që ka dhënë për çdo problem që ka trajtuar, sigurisht që ka mbetur në mendjet e shqiptarëve tamam, si që e thash në fillim, si një njëri i urtë. Dhe mua më vjen mirë që sot do të gjoj i rëfimin e një diplomati, më pëlqen të quaj diplomat sonte, të zonjës tuaj e cila i nje kamerat që në televizionin shqiptar rreth viteve 82-83, apo më vonë? Më vonë, 88-89. Kështu që jemi në regull me të gjitha komponentët sonte për të treguar dashurinë. Me siguri publiku është mjaft i kuriozuar në këtë moment për të dëgjuar dashurinë e diplomatit Elisien Bashkurti. Faleminderit shumë. Ju falenderoj që na krijuat mundësinë të bëhemi nostalgjik në këtë periudhë ku ka shpërthyer pragmatizmi vulgar madje. Më kujtua këto momente një varg i Deradës që thot për lumbardha Anakreontit që çponan gjallë monë e shkuar. Dhe më thënë... Me gjithatë unë mendoj se kjo është një lloj martese e dytë për neve, më thënë martesa mediatike, edhe nështë ta për herë të parë në ndim këtë knasit veçantë, falenderoj juve, Vision Plusin, falenderoj gjithë kolegët, dhe falenderoj edhe bashkëshortë të time që na dhatë gjithë bashku këtë knasi, të ekspozoj një pjesë nga jetë ajon familjare. Sepse pa të... Kjo është panel që pa të nuk mund të do të ftonim dot.
Ku do të ftojnë vetëm, pa bashkëshorten, këtu nuk mund të vish vetëm. Po, ti vesh për më vjen mirë që e quajtë kënaqësi ardhjen këtu dhe fillojmë nostalgjin, fillojmë me kujtimet, i ndajmë së bashku me publikun për të nxjerrë në fund një ju të dy një kënaqësi të kujtimeve dhe ne gjithë së bashku atë që e quajmë vlerë. Sepse më pëlqen që të them shpesh pa futur këtu modestin ose mungesën e saj, më pëlqen që këtu të them që ndahen gjithmonë vlera. Do të vim tek ajo vlerë që do të ndajmë së bashku nga historia juaj e dashurisë sonte. Si ka filluar lidhja juaj, profesor? Lidhja e unë është ka që e thellë dhe ka që komplekse, sa që e kam shumë të vështirë të flasë për vetën time, pa e kujtuar paralelisht edhe bashkëshorten time. Sigurisht. Ka më shumë se 3 dekada që bashkë ndajmë gjithçka. Do të ishte shumë metafizike nëse do të mendoja në një çast pa ndihmën, pa mbështetjen, pa përkrahjen dhe pa prezencën e bashkëshortes time Majlindës. Natyrisht jeta është edhe me ditë me diell, edhe me ditë me shi, ka edhe vërejtësira, ka edhe rrofe, që më thanë Lidhja mbi 3 dekada i ka kaluar të gjitha sfidat e saj, edhe unë mendoj se i ka mbijetuar mjaft mirë. Ne kemi lindur të dy në Shkodër, dhe madje të lidhur me një mjedis që ka qenë instituti i lartë Luiz Gurakuqi. Majlinda atër ishe student, ndërsa unë sa kisha marruar Akademinë e Arteve, dhe i pja her pas heret estetik dhe metodologi kritike në institutin e lartë. Pra ka qenë një lidhje në mjediset studentore, universitare, si që ka qenë një pjesë e madhe e lidhjeve të asaj periudhe. Mua ma ka të rejtë vëmendjen Majlinda Qyheret, se ishte një studente serioze, përgjësisht, nuk fliste shumë, nuk ishe shumë e hapur. Unë kam qenë pak më social, më komunikativ dhe për arsyet punëve që bëja tërkohën me rinin, por me përqente natyra shumë serioze, përmbajtur e saj, dhe gjithë një kam dashë që familja tjetë shumë komponent serios. Është një nga komponentet më serios dhe si përmarit më serioze në jetën e njeriut. Njerë, goca me pyti, ma shumë vitesh, me rastin e 15 vjetorit saj, babi tha, nuk na ke rëfyër si e një orë me mamin. Në fakt, ishe pyti shumë e fështirë, sepse njoja ka qenë kaq normale dhe natyrshme sa që nuk kujtoj se të ketë në një akt të veçantë. Nuk është si një sipar që hapet dhe dy aktor takohen. Jo, ka qenë shumë natyrshme. Dhe unë për ta bërë më interesante këtë njojën para vajzës time Dea, si thash, kisha ko që i shkoja ka pas. Mi po, mami jëtë nuk ndale i rrugës. Edhe unë kisha shumë problem për të biseduar me te. Një herë vendosa që t'i bëj një truk, po ja të regoja unë gocës sistërin. Dhe u fsheja prapa një peme për balë me institutin ku Majlinda shkon të shkollë. Dhe unë zura pusi, thash, e lash që t'kallon të pak, i thash, do ndalesh apo s'do ndalesh? Majlinda më tha, djali mirë, nuk kam kohë të ndalem për të bisedu rrugës. I thash, do ndalin apo se keni hadhin? Më tha mu, sërish, unë kam familje, ku mund vini të besedoni. Atere, vazhdojnë të sajoj paragoses, unë i futa së tërkënsëm, dhe ajo ra gati gjysëm, po nëse lashët bintë të në tokë. E mbajta në ajer dhe i thash, tani, do fejosh me mua, apo si e ke halin? dhe shtu e more vendimin së bashku, i me bi që ka qef shumë anglisht, dhe tha, Daddy, you are great, you deserve your mother. Majlinda, si kujton atë moment? Apo ke filluar të besosh këtë që i ka të treguar profesori vajzës? Jo, jo. Ka qenë moment vërtet i rrallë. Ashtu, ndikoj tek unë në base. Më dukej vërtet liseni një... që në komunikimin e parë një njëri i rrallë. Shumë mendova në shpirt, në mendje,
mënyra se si i artikulonte fjalet shumë këndshëm, të thjeshta, sikur njiheshin prej shumë vitesh. Ideja ishte që pa ndjenja të forta në fillim, thjesht një dëshirë për të më dhënë më shumë informacion për shkollën, më shumë artikulim të bukur në leksione që unë kisha nevojë ose në provime. Herë mas here në bibliotekën e Shkodrës shkonim për literaturë dhe aty bashkoheshim, komunikonim, merja materiale. Edhe kam dalë me sukses në provime dhe më duke diçka sikur kisha lind, sikur isha rrit dhe sikur kisha gjetë diçka krejtë veçantë. Dhe këtë e them edhe sot e kësaj dite, se për momentin faktikisht në ato vite rrallë kush artikulon të disi me kaq përkushtim, me modesti edhe me kaq lirshmëri, sikur ishim rrit bashkë, sikur kishim shumë gjëra të njohura bashkë. Dhe sigurisht që pralla ka diçka brenda, po Thelbi është i njëjtë. Pastaj ne kemi edhe një episod shumë interesant që vonë kemi zbuluar. Ka diçka më thellë në lidhjen tonë. Është një lidhje historie e prindërve tanë. Mama ime ishte nga Korça, baba im ishte nga Tropoja. Nësa mama e lindës nga Dibra Madhe, baba i lindës nga Elbasani. Po, tre nga prindërit tanë kishin qenë partizanë. Vërtet. Dhe ndërkohë që baba im ishte plagosur në Jugosllavi, baba i lindës ishte plagosur në qytetin e Elbasanit dhe kishte ecë njërin veshk. Prindit të gjithë ishin invalid lufte dhe ishin kur neve u prezantuam lidhja prindërore dhe si thosh backgroundi historik i familjeve tona u thedhua akoma më shumë. Dhe kjo dëshmon një vlerë tjetër në ndërtimin e formimin e familjes që ka të bëjë shumë sidomos origjina prindërore, fryma me cilën janë rritur prindrit, edukatat që kanë krijuar në mjedisin ton, është si thuash një lidhje dy gjeneratash. Dhe kjo është shumë një lidhje dyfisht, domethënë që e ka bërë më të qëndrueshme, e ka bërë më koherente, e ka bërë më interesante lidhjen e familjes tonë dhe mendoj se këtë po përpiqemi apo jo. Ja për të cedhim edhe fëmijëve, ndonë se kohët ka ndryshu shumë. Bukur. Ka filluar rëfimi bukur thjesht edhe me mënyrën shumë të artikuluar të bukur të profesorit, e që ti e zbulove në mënyrë shumë të sinqertë që ka qenë forca e fjalës ti ajo që të ka bërë për vete në momentin e parë edhe më tutje. Kështu që më lejoni që në fillim të bëjmë pjesë të bisedës edhe miqtë e panelit, janë miqë tanë të përhershëm të panelit, është profesoresha e gjuhës Shqipe, zonja Jolanda Lila. Miku ju një përhershëm që nga mungoj aq shumë javën e kaluar Alban Tërtari, Mr. Erdo Alban. Dhe shoqëron përherë rëfimet e çifteve në piano live, pianistin talentuar Alin Eriaku. Në fakt, unë do të vlerësoja shumë praninë e profesorit Lisenit dhe zonjës Majlind në emisionin Histori Dashurie, për shkak të faktit që të paktën profesorit Lisenin, ashtu si që përmend që në krye të herës të këtij programi, e kemi parë gjithnjë me tone shumë të ashpra dhe me një kritik shumë të drejtë për drejtë, kundrejt keq qeverisjes dhe padrejësive që i bëhen shoqërisë shqiptare. Dhe është interesante teksa shpërfaq me tone kaq të qeta, kaq të bukura, historinë e tij të dashurisë. Shikojmë disi ndryshe me një portret, disi ndryshe për teleshikuesit dhe është interesante që ta njohim edhe këtë pjesë tuajën, sepse fundja kur flasim për dashurinë dhe për dashurinë e shpirtit, të gjithë ndryshojmë brenda vetes tonë dhe dalim në atë çfarë është edhe identiteti ynë i vërtetë.
Un dhe vlerësoja shumë atë që ju e përmëndët, në fakt piktakimet tuaja qoftë në rafshin profesional, qoftë në atë familjar, gjë e cila besoj se ka ndikuar fuqishëm dhe e mban gjallë, lidhjen tuaj dhe ka, kjo lidhje është ngritur mbi disa themele mjaft të fuqishme të cilat mbajnë këtë ngrehin kaq të bukur të dashurisë tuaj dhe uroj që e tillë të jetë pafundësisht dhe përjetësisht. Rrath pra mirë se erdhët. Profesor, emrin tuaj unë kam dëgjuar këtu rreth 22 vjet më parë, ashtu siç shumica e shqiptarëve. Për vetë detyrat që keni pasur, për vetë faktin që i matë dëgjonte radion, ishte normalisht koha e një ndryshimi të madh edhe të cilin ju e keni përjetuar. Dhe më pas ju përfshit po aktivisht në politikë dhe në diplomaci. Por unë mendoj që në këta 22 vjet kjo është dalja juaj më e plot në publik. Është dalja juaj më e plot sepse unë personalisht kam pasur rastin të ju shikoj nga afër në shumë pritje të ambasadave, të aktiviteteve, unë kam marrë pjesë si gazetar apo dhe vetë si i ftuar dhe ju kam parë me zonjën tuaj. Por kjo është dalja juaj e parë që ju plotson juve publikisht pasi dilni me shoqen e jetës e cila në qofë se ju jeni sot dikush në këtë vënd, në këtë shoqëri, në këtë rajon, në këtë diplomaci, pasi keni punuar dhe punoni, jeni edhe sepse keni pasur një zonjë e cila ju kam bështetur gjithë jetë. Mendoj unë. E dyta, ka ardhë, bët mirë që e filluat me një rëfim shumë të sinqertë. Atë që i keni thënë vajzës, e rregulluat atë gabimin, atë gënjeshtrën që i thatë, e gënjeshtrën e bukur, kuptohet që i thatë, dhe sot keni ardhe po rëfenit vërtetë. Ka shumë çifte që hezitojnë të vinë në këtë sken të histori dashurie. Njëherë nuk do bashkëshorti, njëherë nuk do bashkëshortja, janë persona dhe individ të cilët kanë kontribuar një jetë të tërë dhe kanë çfarë të tregojnë. Nga dashuria atyre, nga puna atyre. Pasi një profesionist nuk mund të jetë kur një profesionist në rast se ai nuk ka arritur të ndërtoj fillimisht familjen e tij, mendoj unë. Kështu që përderisa jeni këtu dhe për aq sa ju dëgjova dhe për aq sa ju njoh, unë ju përgëzoj që sot keni se çfarë tregoni. Kemi plotësuar në një farë mënyre për fillimin të paktën ato kuadrin e emocioneve për të vijuar me nostalgjinë dhe me kujtimet. Do t'i vazhdoj t'i jem shumë i hapur edhe shumë si që thanë dhe kolegët shumë i sinqertë, është absolutisht emisioni më i sinqertë dhe më i hapur që kam bërë jetën time, në qindra intervista dhe takime, sepse edhe unë kam pas një boshllëk që nuk i kam dhënë shansin bashkëshortes time që të dalim së bashku njëherë në media. Prandaj, ky emision duket shumë unik sui generis në llojin e vetë, sepse në një mjedis tranzicioni plot krizat mëdha, politike, ekonomike, sociale, psikologjike, institucionale, shpirtërore, financiare, nivele lokale, kombëtare, rajonale, europiane dhe globale, rradh mund të gjenden qenje pa kriza. Të gjithë janë të dyzuar, të trezuar shpesherë. Dhe në këtë aspekt do të thoja që ky emision është shumë i rëndësishëm për të parë që një familje shumë e qëndrueshme është nukla që e lehtëson shumë procesin e zgjidhjes edhe përballjes me krizat. Neve kemi jetën tonë të ndarë në disa faza. Faza parë ka qenë e lidhur shumë me Shkodrën, me mjedisin universitar. Dikush thotë dashuria ka lindur si shiu në plazh, dikush thotë dashuria ka lindur në një lulish të pam diku, dikush përpiqen ta lidhin me romantizmin, me natyren, me mjedise. Jo, ajo na ka qenë shumë e thjeshtë, ka qenë dashuri nëpër mjediset e universitetet, bibliotekave, ka qenë e lidhur me librat, me ambicjet shumë të përbashkëta që kemi patur neve, dhe kjo ka vazhduar çuditërisht gjatë tërë kohës me gjithë luhatit dhe veshësitë. Unë kam qenë prind shumë i munguar në familje. Dhe shfrytëzoj rasti këtu para gjithë opinionit ta falenderoj bashkëshortën time që ka bërë edhe punën e nënës edhe punën e babait me fëmijët e mi. Ka qenë edhe nën, edhe profesoresh,
ka qenë edhe but si nën, ka qenë edhe rept nga ndonjëherë si baba, ka qenë edhe diplomatike me to, ka qenë edhe drejt për drejt. Unë i kam parë fëmijët si kresa që janë rritur shumë shpejt në sytë e mi, pasi nuk i kam përcjell ne të tërat pa gjumti me shoqe, kur fëmijët kishin temperaturë, kur ishin të sëmurë, kur kishin probleme të tjera. Kështu që unë do ta konsideroja veten një gjysmë më molle pa rolin dhe kontributin e bashkëshortes time në të gjithë jetën e vëmëtarin edhe në karriere, qofë profesionale, qofë në atë politike dhe diplomatike. Unë e di se e me shoqe ka rezervohet përgjësisht për të folur, është shumë përmajtur nga natyra, po me siguri që do të fajtohet me ide që unë jam përgjësisht një baba i mumuar në familje. Jo, unë mendoj që personalisht edhe fëmit nuk është baba i munguar, sepse... Nuk është baba i munguar. Jo, kjo meriton duar të rokit. Vërtet nuk kemi pas një komunikim të shpesht telefonik, lajmesh, informacioner, se zbën, ndofta edhe me mua jashtë, apo me ndofta edhe 2-3 mua jashtë shtetit. Rëndësi kishte që të vinte një lajm nga një mik, nga një shok, apo një herë, që jam shumë mirë, që gjërat po shkojnë ashtu, siç duhet. Dhe ky informacion për hapi tek fëmit, tek... Dhe kjo plotëson të mungesë? Plotëson të mungesën, sepse liseni ishte gjithmonë në kryet e një detyre shumë të rëndësishme, me shumë përgjësi. Dhe përgjësia binte, sigurisht, dhe vlerat, ashtu si që ishte përgjësia, vlerat ishin të gjitha në familje. Dhe unë këte kam vlerësu jashtë masë. Asnjëherë s'kam dhënë informacion të keqë, sa do që kam pas edhe ndofta dhe vajzën apo djalin në spital apo diçka e tillë, dhe kam thënë çdo gjë shumë shumë mirë. Sepse them nuk është një baba i munguar, sepse vlerat e Lisenit kanë qenë të rralla në shtëpi. Ajo na ka mbajt me gjithë krenarinë dhe personalitetin, pavarësisht atë që kemi gjithë secili vetë, po Liseni na ka dhënë vlera shumë të mëdha dhe një model të heshtur që sot e kemi të pranishëm familjen tonë. Dhe, unë mendoj në këtë qast që fillimin e rëfimit tuaj të shoqërojmë me disa tinguj muzikor. Në fakt është një këngëtar i ri për shumë i dashur për publikun. Ca tinguj kushtuar dashurisë në programin tonë bëjnë shumë sens. Ndërko, lidhet shumë bukur kënga me dashurinë, sepse dashuria frymëzon këngën, frymëzon poezinë. Ej, gjithçka është në kompleksitet të bukur, kështu që për të kujtuar ato që do themi në pjesën tjetër, dëgjojmë pak muzikë, relaksohemi dhe vijojmë me po të njëjtin intensitet, me po të njëjtin artikulim për të qenë në rregull me mënyrën e të folurit, me gjuhën karshi profesorit. Unë ta premtoj këtë. E ftojmë miqtë dashur Klajdi Musabelliun për herë të parë në Histori Dashurie. Yeah.
sonte posbret Mbran dritare s'ri E pes të kthehe shpra Krahët i shtrin pran me jeti Ty jeti largon E me të mi të dy Dua të mbete gjithmonë Yeah.